Aksioni nisur pak javë më parë ndaj debitorëve dhe abuzuesve të cilët nuk paguajnë prekohësh faturat e energjisë elektrike, është shtrirë nga plazhi Durrësi deri në Kavaj, duke i ndërprerë energjinë 615 abonentëve të cilët nuk paguajnë prekohësh faturat e energjisë elektrike. Drejtori i departamentit të shitjes në Qez, Ilirian Shkëmbi, ka paralajmëruar tolerancë zero ndaj abuzuesve që nuk paguajnë, ndërkohë që është shprehur se do të ketë masa administrative edhe ndaj atyre që identifikohen për lidhjet palishme të energjisë elektrike apo abuzime me matësit e saj. Jemi përqendruar në ndërprerjen e debitorëve në rreth 25 kabina elektrike. Numri i debitorëve që numërohet në këto kabina është rreth 1000 dhe vlera e debis që kanë këta debitorë për këto në këto kabina shkon diku ke rreth 166 milion lekë të reja. Të raportuar deri në këtë moment janë rreth 610-615 prerje. Dhe përsa i përket debis, kjo është një shumë e cila është duke u mbledhur për momentin, duke qenë se kanë qenë shumë grupe në terren. Vetëm në zonën e Kavajës, për shkak të pjesën e bregut të detit Kavajës që shpunon sot, arritimi ka shkuar diku ke 3.4 milion apo 34 milion. Ndërkohë që nga grupet e Durrësit, vetëm nga disa prej grupeve, vlera arritimi shkon duke 20 milion lekë të reja. Duke nisur nga plazhi i Durrësit deri në Kavaj, sipas Qes shpërndarje, rezulton 1000 debitorë, ku 615 prej tyre u është ndërprerë energjia elektrike. Qez shpërndarje do të vazhdoj edhe në ditët në vijim ndërprerjet energjisë elektrike për të gjitha ata shtetas që nuk do të paguajnë faturat apo janë debitor. Kompania garanton gjithashtu furnizim pa ndërprerje të energjisë elektrike gjatë gjithë sezonit turistik.